Jene në radhë parë i ngushtoj familjen Kalaja, edhe shërim shpejt babë e birë, si që mund t'jem edhe ne gjithë familjarë që jena këto, por kjo historia është shumë e gjatë, që është në 92-shin, si jena të venosën me venim bashkijet, data 5/9/92, bashkia ka marrë venim që kjo ndërtesë të si që shqisni edhe jo, ti jepet pas treve, edhe një nër ata jam edhe vetë. Në Snoci, le e rritë në Shkodër. Kur kam marrë këtë banesë, kam kanë ushtarak, kam punu në polici, si që unë kanë kanë edhe i pjesë tjetër, kuptohet që gjithë familjen nevoj për shtre. Kush i venosi ju këtu? Nena ka venosë bashkia, Filip Gureziu, me akt marrëveshje, për revizore disa për ta këthy në ambjent banimit, gjithsesi na kena kërkue ta privatizojmë si që kanë privatizu disa tjera. Por, nena ka këthy përgjigje Lorenz Luka, që ky bile dhe ta theksej shumë, është strumullari i gjithë kësaj problemet, nuk na ka privatizu ne, sepse ka dash me shit ati, gjënë shkamit. Na i kena kërkue akt trashëgimjet, se na jena të binun tonë që jena banorë, këtëse mos se unë se kom njofë, por ka njofë bova jam, se kom njofë, unë po ka njofë kjo, ka njofë, ne ke njofim tonë parti tyne, ta s'kanë pas pronë kur në Shkodër. Kur s'kanë pas pronë në Shkodër. Mas i edhin mua trashëgimin, jalëshoj i pare. Edhe tonë, mas me, tonë jalëshojnë. Por në prej këtë kena rezistua, se na kena bëllë shpenzime. Familja Shkami ka pretendu si e kena dokumentat e rregulta të trashëgimisë. Ai ka një dokument që një fotokopje e korrigjume, pa numër amzet, i vetëm një dokument që i manipulon. Dokument tjetër nuk ka. Ai kur e ka marrë me dëshmitarë, si tokë, me komisione. Por me akt marrëvesh, me këtë akt trashëgimit, ai nuk ka, se ka ne 10 vjet në apel, i ky njeri të shpëthom Mastit Kalaja, 10 vjet ka ne në apel si me një venim gjykatës rrethit administrative, i dakacere gjyqtare, i ka hekur nga 60 dilim që ka pas, i ka hekur 45 për mos përpusje se ishtin prona një prona. Dhe më thonë, edhe e kanë hekur 45 dilim. Edhe në këtë venim gjykatet, cilësohet që familja Shkami nuk disponon tjetër dokument me përjashtim një fotokopjet të korrigjume pa numër amzet. Edhe kjo ka apelue, ka në apel gati 10 vjet o 10 vjet kështu, edhe Astrid Kalaja e ka lënë fuqijat sepse nuk ka pas dokument, nuk ka pas akt trashëgimie. Si kanë këto 30 vite në raport me familjen Shkami ju me ta? Konflikt. Edhe nuk përfunon konfliktin nëse kjo nuk fillon prej në themel. Ka i erdhi prona këtij. Gjinet ka i ka prona këtij, edhe mërfun gjithçka. Po,